Banorët e një lagjeje pranë zonës së Oxhakut në Tiranë përplasin ndjenjën e mbrëmjes me efektivet e policisë dhe punonjës të bashkisë. Shkak është bërë projekti për të vendosur kontenier për mbetje në mesin e lagjes. Banorët janë detyruar të dalin nga shtëpia për të kundërshtuar vendimin. Ata u shprehen të pakënaqur sepse bashkia ka zgjedhur dhe rrethuar vendin pa konsultuar me ta. Po ashtu, shtimi i kontenierëve në mes të lagjes do të sjellë ndotje të mëtejshme të ajrit. Debati mes banorëve dhe punonjësve të bashkisë ka zgjatur për më shumë se një orë, derisa ata të fundit kanë zgjedhur të marrin kontenierët mbrapsht dhe të largohen. Përfaqësues të bashkisë pritet të takohen sërish me banorët e zonës këtë radhë për të diskutuar për një vend më të përshtatshëm për vendosjen e kontenierëve të mbeturinave.